Super sfida. Super sfida. Një super show. Në super lojra. Me super mysafir. Vjen çdo të diel. Një gare madhe. Në sfida të çuditshme. Një vullnet. Një dëshirë madhe për fitore. Një ëndër madhe për të gjithë. Por kush do të arrijë deri në finalen e madhe për të shijuar emocionet e ngritjes së kupës Super Sfida 2016. Super Sfida. Mësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on njerës. Runners, mos harroni, këmbët merrni me vete.